probabil când mie cap, nu știu cum e tăplat. Un lucru cu eu. Të trajton legislacionin, strategjin. Jashtëzakonisht fuqishme. Sepse po shohim që para kësaj duhet them që është bërë një ne gjatë këtyre muajve të angazhimit ton të fokusuar përveç përpilimit të strategjisë dhe komunikimit me sektorët të ndryshem, kemë filluar edhe reforma brenda për brenda institucioneve të cilat janë përgjese edhe për grumbullin të taksa o por janë përgjese edhe për zbatim të ligjit, sepse nëse flasim për doganat dhe nëse flasim për administratën tatimore, një janë me misionin e tyre për të mbledhur taksa, por edhe misioni tjetër është për zbatim të ligjit, respektivisht dhe mbrojtjen e tregut nga aktivitetet jo formale dhe konkurenca cila është jo korrekte nga momenti kur krijohen këto aktivitete të tilla. Pra, ne besojmë fuqishëm që ekonomia si jo formale, jo që është e dëmshme vetëm për buxhetin, sepse bëhet evazion fiskal, por në mënyrë të drejtë për drejtë dëmton edhe qytetarët edhe bizneset, pra edhe konkurencën. Nga këndvështrimi buxhetor, dihet që ne kemi mundësi edhe me tutje që me mekanizmat institucional të marrim hapa, por nuk është kjo rruga e vetme, do thotë vetëm duke marrë masa administrative, por është edhe masa edukimi dhe strategjia, do thotë ka një nga objektivat e saj rritjen e besueshmërisë respektivisht vendësimin e institutorëve dhe bashkëpunimin e institutorëve në këtë drejtim. Me këtë është një mbështesim edhe evolutive të tjera që nuk ka matje e përcjeve të nivellit të informalitetit dhe ka të dhona që do të prej shkallës minimale për 27% që shkojnë në 35% po ka dhe të dhona tjera që shkojnë në 20% e dutje. Që që shifre e cila ma shpesh është silët në qarkoj, moshtë ajo e 20%, që ndosë e gjurët arisht ka të dërra cëla pjasë në më të 36.7%. Këtë abartëm dhe do të bëjmë qëmas, si që i kemi arritur këto ndryshime të... Në bi këtë bazë, pastaj, besojmë që fazën e parë të reformët... Si odë ekonomike e Kosovës, tentojmë në ato mundësi që kemi vërtet të mbrojmë interesin e komitetit të biznesit, nga vetë fakti që në kuadrë të odës ekonomike i sojmë atë e përse 40 shoqata të ndryshme, biznesore. Mi po në momentet saktuara, vërtet jemi në pozitë shumë të vështirë. Në qose vetëm kritikojmë, në kosa do t'jemi atraktiv për shoqëri civile, në qose themi se përmes lobimit tonë kemi arrit në një hap pozitiv, dhe këtë hap pozitiv e promovojmë, do të thojnë që jemi pro-qeveritarë, dhe kur ju themi biznese pëse nuk antarësoni në odën ekonomike, haptastojnë që ose jeni kundra i qeverisë, ne nuk do të antarësojmë në odën ekonomike Kosovës. Dhe të i marë opinionet nga sektori privat dhe nga shoqatat e ndryshme, kemi ba presionet qëtë në administratën tatimore, qëtë në doganat e Kosovës dhe besoj që në presin sfidat shumë ta. Kanë përku me realitetin, dhe është dashë të marëm një hap të tilë. Dhe kjo për në jep rezultate. Se fundi, dogana... Një gjetje interesant të studimit tonë ka qenë që bizneset e maja, të bizneset e maja ka ma pak informalitet se të bizneset e vogla. Arsyja është përshkak që bizneset e maja janë ma të ndihshme nda i riskut reputacional dhe janë ma të konsolidume, dërsa bizneset e vogla kanë ma shumë një atitud tilë se nuk kanë qka me humbe, rëzikojnë ma shumë sa i përket informalitet.